I shumëkërkuari i drejtësisë shqiptare Durim Bami, i arrestuar në qershor në Dubai, i cili pritej të ekstradohej drejt Shqipërisë, është lënë i lirë nga autoritetet vendase. Bami u mbajt për rreth 40 ditë sipas periudhës së parashikuar për paraburgimin nga autoritetet vendase, e më pas gjykata ka vendosur ta lërë të lirë. Gjykoko ka caktuar ndaj tij masën e sigurisë arrest me burg për vepra penale, sigurimi i kushteve dhe i mjeteve materiale për këtë kryer vrasje, grupi strukturuar kriminal, kultivimi i lëndëve narkotike dhe kryerja e veprave penale nga organizata kriminale ose grupi strukturuar kriminal. Durim Bami kërkoi nga grupet kriminale të cilët kishin ofruar 1 milion euro për ekzekutimin e tij nga vrasës me pagesë. Durim Bami dyshohet se prishi balancat me krerët e grupeve dhe ndaj tij janë bërë disa përpjekje për ta eliminuar.